Qendra për Komunikime Qytetare ka publikuar hulumtim për prokurimin e automjeteve nga institucionet shtetërore në vitet 2023 dhe 2024 dhe bazën e hapur të dhënave të kontratave për prokurimin publik të automjeteve. Hulumtimi zbulon se në vetëm 2 vjet, institucionet shtetërore kanë bler automjete të reja për 8.5 milion euro, disa të blera dhe disa të marra me leasing. Mes tyre janë edhe 45 automjetet e qeverisë, secila me vlerë 50.000 euro, të marra me leasing për zyrtarët aktual, por edhe për ish kryeministra dhe president. Automjeti më i shtrenjtë i bler, 55.000 euro, është i komunës së Shuto Orizarës, ndërsa komuna e Prilepit ka bler dhe më pas ka shkëputur kontratën për një automjet në vlerë prej 63.000 euro. Vlera mesatare e të gjitha automjeteve të blera në 2 vjetët e fundit është 31.760 euro. Marka e preferuar e zyrtarëve është Shkoda, nga e cila është bler çdo i treti automjet. Numri më i madh i automjeteve, 82, janë bler nga Elektranat e Maqedonisë së Veriut. Në 70% të tenderëve për prokurimin e automjeteve ka pasur vetëm një ofertë. Kompanitë Porsche Leasing dhe Automotive Group kanë vlerën më të madhe totale të kontratave të lidhura, secila me vlerë rreth 2.8 milion euro për 2 vjet.